Si e keni parë ngjarjen e Shkodrës? Kemi një rikthim të episodeve të shëmtuara, ndoshta kanë qenë më të rënda në të kaluarën, por gjithsesi kishim disa vite pa i parë këto ngjarje të shëmtuara. Shiko, në mënyrë deklarative, në asnjë moment dhe për çdo lloj shkaku apo arsye, nuk gjeni justifikim goditja, trëmbja apo intimidimi i trupit të hetimit edhe të trupave gjyqësor, sepse në fund fundit ajo çka ne ecim është rruga e drejtësisë dhe vendosur kjo edhe nëpërmjet të drejtës materiale dhe procedurale. Këto kushte asnjë lloj kundërpërgjigje qoftë edhe nëse do përfituron që mund që një qytetar të kenë ndodhur një padrejtësi, prandaj gjyqësori është darë në shkallë të gjykimit, duke filluar që nga shkalla e parë deri tek gjykata e lartë. Dhe së dyti, në asnjë moment nuk mund të përgjigjesh drejtësisë me padrejtësi. Kjo është shumë themelore, është jo vetëm themelore, por është umane që drejtësia vendoset nëpërmjet organeve të drejtësisë. Se përndryshe pasaj nuk duhet të ekzistonte shteti, nuk duhet të ekzistonte gjykata, nuk duhet të ekzistonte prokuroria, por njerëzit do ishin me gurën në dorë, ashtu siç kanë qenë para miliona vjetësh njerëzit i parë. Arsye për cilën dhe zhvillohet shoqëria. Në këtë kuptim unë do thosha që nuk mund edhe nuk ka sesi të qëllohet një gjyqtar apo të përgatitet një situatë për të qëlluar një gjyqtar, qoftë një prokuror, qoftë edhe një mbrojtës ligjor. Tre dimensionaliteti përsaktuar tashmë në procedurë edhe në diskutimin për të drejtën, është një tre dimensionaliteti pa prekur, është një pushtet cilin ne aspirojmë të gjithë, e kemi mbështetur të gjithë, pse jo duhet ta mbrojmë edhe të gjithë. Ndonë se në momentet veçanta, kategorit të ndryshme brenda këtij tre dimensionaliteti nuk kanë arritur apo nuk mbrojnë njerëz të cilët punojnë në drejtësi, në secilin apo në çdo krah që punon, si në cilësinë e avokatit, prokurorit apo gjyqtarit. Kjo është një ngjarje së tretë për të dënuar, për të gjetur fajtori dhe individualizuar ai në mënyrë të shpejtë, të rufeshme, për të dhënë përfundimisht pasojave negative apo ngjarjeve negative apo fenomeneve negative që kanë ndodhur jo rradh herë në Republikën e Shqipërisë. Zoti Azizaj, përse kemi fenomenet të tila në një zonë e cila njihet për kriminalitetin e sajtë lartë, si që është Shkodra, kemi një presion të krimit, apo ndoshta një lodhje të qytetarve, dhe pse jemi në kuadër të aludimeve para prake, por ju e përmëndët fillimisht që asë njëherë zidhje nuk është dhuna. Dhe ndoshta për të dhënë shëmbuj të tjerë, se si drejtësia vihet me drejtësi. Pa parë gjykuar shkakun edhe unë në rast konkret i referohem pasojës. Do të thonë është goditje që i bëhet pushtetit drejtësisë nëpërmjet një pse jo edhe vrasje mbetur tentative ndaj një gjyqtari, sepse mund të ndodhet pranë portës apo ku diun ku është hedhur ajo lëndë plase apo luftarake. Çështja është pse ndodh tani dhe pyetja juaj është shumë korrekte. Kjo nuk varet me Shkodrën apo me një qytet tjetër, ku për shkakun e asaj që ndodhë në përgjithësi në Shqipëri, kjo mund ndodhë edhe për shkakun se për pasoj të ndryshimeve apo për pasoj të ndryshimeve procedurale që ndodhë dhe për pasoj të reformës të drejtësi do të quajmë më shumë, nëse do ishte, është një nga mund tjetë edhe një nga shkaqet që drejtësia përgjithësisht ose nuk ka filluar të funksionoj proceset dhe zgjatën e tjera tjetë, se nuk mund të gjej do të shkaku në vërtet, ose drejtësia kanë filluar të funksionoj në mënyrë korekte. Por nuk mendoj se ngjarja në Shkodër njollos gjithë Shkodrën, apo ngjarja në Kolonjë njollos gjithë Kolonjën, apo Durrësin gjithashtu. Duhem parë shkaqet e vërteta të raportet që është krijuar midis gjyqësorit në përgjithësi në mënyrën se si është organizuar dhe funksionon ai, me aspiratat e njerëzve për të marrë një drejtësi efektive, të shpejtë, pra jo të vonuar. Në këtë kuptim unë nuk desha të minimizoj sado pak ngjarjen që ka ndodhur, por unë të them se
Kjo ka të bëj themelisht me detyrën që ushtron gjyqtari, prokurori apo avokati. Shiko, puna e drejtësisë nuk është një punë kaq e thjeshtë saç mund ta presupozojnë apo ta shohin njerëzit, ta vëzhgojnë njerëzit, duket sikur është një punë që ka më tepër afera të kuptimin përfitues sesa në kuptimin e një shërbimi i cili duhet cilësor. Dhe në momentin kur qytetari nuk ka cilësi dhe një gjyqtar ka cilësi në gjykim, padyshim ne kemi të bëjmë me distancë të madhe midis pjekurisë së një qytetari ose mungesës së pjekurisë së një qytetari me pjekurinë e plotë të një gjyqtari së drejtësisë së përgjithësi. Kjo mund të jetë një konflikt i kaheshëm, por edhe mund të jetë një konflikt që do të zgjasë shumë saq edhe drejtësia. Në rastin konkret, ne kemi konstatuar që nuk është rasti i parë që gjyqtarët, prokurorët apo mbrojtësit ligjor kërcënohen, gjë që duhet dhënë përfundimisht. Kjo ka të bëjë një moment tjetër ka të bëjë edhe me aftësinë e shtetit për të goditur krimin. Domethënë, jo të gjitha gjërat varen nga, jo të gjithë fenomenet, përmirësimet, karakteri pozitiv i dhënies së drejtësisë varet nga pushteti gjyqësor, nga prokuroria apo nga mbrojtja ligjore. Kjo varet nga standardi në cilin ne jetojmë. Jemi një vend që bëjmë përpjekje, por nuk kemi rezultuar në një të tashme të sigurt, duke vendosur pikpyetjen edhe në të ardhmen e të sigurt ose midis sigurisë dhe pasigurisë. Një gjë është e vërtetë që sot jam në mbështetje të shumë strukturave të organit të hetimit dhe të gjykatës që situata në drejtësi është shumë delikate. Shkaqjet e së cilës duhet të studiojë Ministria e Drejtësisë, duhet të studiojë Prokuroria e përgjithshme, duhet të studiojë struktura e posaçme dhe çdo strukturë e cila merret me hetimin duke filluar që nga policia. Por ajo çka mua më shqetëson është që trëmbja e një gjyqtari ose goditja e një gjyqtari ose një dimensioni të drejtësisë nuk sjell gjë tjetër veçse do të sjell përpasoj pa drejtësi. Prandaj njerëzit duhet të jenë shumë të vëmendshëm kur i përgjigjesh drejtësisë me padrejtësi, padyshim që për shkak të edhe origjinës që kanë përfaqësojmë dhe natyrës që kanë mungesës edhe shtetformimit në kulturë edhe në ide, mund të sjellë pastaj padrejtësi edhe mund të sjellë padrejtësi nga gjyqësori. Domethënë gjyqësori nuk mund të bëj, avokati nuk mund të bëj, prokurori nuk mund të bëj vetë gjyqësi, por mund të sillet ashpërsisht në raport me ligjin, pse jo edhe me qytetarin. Mirë është që në rastin konkret, jo Shkodra, por Saranda dhe kushdo qytet tjetër i Republikës së Shqipërisë, edhe politika në përgjithësi, duhet të uli hujnë ndaj gjyqësorit. Dhe pikërisht për këtë doja të pyesë, ka ndikuar ndoshta gjuaja e ashpër e politikës ditët e fundit, një gjuajë agresive në tërësi, mund të ndikojë në këto konkludime? Patjetër, patjetër. Prandaj edhe unë kërkoj edhe nga politika që të ul shigjeta ndaj drejtësisë për ta respektuar atë në cilësinë e një organi të pavarur, i cili pretendon ose arrin maksimumin për të dhënë drejtësi. Në fund fundit ritheksoj edhe një herë që ne jemi vend i brisht ku ndryshimi i shpeshtë i kodit procedurës penale, ndryshimi i shpeshtë i drejtës materiale penale dhe i kodit në përgjithësi dhe sjellë ndonjëherë pa mundësi për të respektuar ligjin, jo vetëm nga qytetarët, por edhe nga trupat gjyqësor, edhe nga organet e hetimit. Do të thonë, gjithë shoqëria vendoset në një amulli në raport me njëjën dhe respektimin e ligjit. Ndoshta kjo, edhe presioni politikës, por edhe ndryshimet e shpeshta të drejtave materiale dhe procedurale, sjellin paqartësi në krijimin e raporteve midis atyre që japin drejtësi dhe atyre që marrin drejtësi, midis atyre që shërbejnë në drejtësi dhe atyre që marrin nga ky lloj shërbimi. Për më tepër pasaj kur politika i mpre armët në mënyrë të pakufijshme ndaj një pushteti që ndaj të cilit duhet të jetë shumë i rezervuar, sepse në fund fundit drejtësia është produkti i politikës. Politika është ajo që e konturon dhe identifikon në pikpamjet sociale se sa dhe ku do shkojmë, në kuptim të së drejtës dhe në kuptim të respektimit nëpërmjet të dhënies së drejtës. Forcimi i konfliktit midis politikës dhe pushtetit gjyqësor padyshim krijon strehen ose krijon bazamentin e një konflikti që pse jo në papjekurinë e qytetarit mund të përkthehet në vendosje tritoli, në vendosje
apo në formatet tjera të përdorimit të anëve zjarit. Zoti Azizaj, në përveç narrativës politike dhe të politikës, qytetarët mund të bëjnë diçka ose vetë antarët e sistemit të drejtësisë mund të bëjnë diçka për të rritur këtë besueshmëri te publiku dhe për të patur një tjetër qasje të publikut ndaj tyre? Unë jo rastësisht thashë përmenda që parë, do të thonë duhet parë në të dy anët. Duhet parë në atë çka qytetari kupton shërbimin e dhënies së drejtës, por njëkohësisht edhe drejtësia duhet të jetë shumë e artikuluar, shumë e vëmendshme në vendimarrjen e saj. Kemi vendime të cilat në mënyrë arbitrare dhe hapta se vinë në kundërshtim me interesat e qytetarit. Por sot nuk është momenti që unë mund të flas për këtë gjë, sepse rezerva kam sa duash, por po e them në mënyrë të përgjithshme. Vendimet gjyqësore dhe kërkimet që bën organi i hetimit shpeshherë në gjyqësor janë o të njashme, janë o të paragjykuara, ose vinë për shkak të një natyre të ulët të intelektualitetit të përfaqësuesve të prokurisë edhe gjykatës. Më besoni që mund të ketë në Republikën e Shqipërisë, mund të ketë prokuror dhe gjyqtar të cilët duke përfituar nga të qenëri ftohtë në raport me ligjin, ose nga ajo që evokohet në pushtetin gjyqësor, mund të ketë një shekull që nuk lexoi një roman apo një poezi. Edhe në këto kushte nuk e kupton ende në çfarë standardi ndodhet shoqëria nëpërmjet të artikuluarit të një romani apo të një shkrimi të bukur që mund të bëjë një shkrimi të mirë që mund të bëjë një gazetar apo një romancier. Gëshetimi i punës në vendimarrje gjyqësore, mënyra e të shkruajturit, përdorimi sintaksës së qartë, përpunimi i vendimit të arsyetuar korrekt, referuar provave, jo të ashtu quajtura dyshime për te arsyes ose dyshimi brenda arsyes, por duke u referuar vetëm të prova, do të rris besimin e qytetarëve te identifikimi që i bën gjyqësori dhe hetimi veprës penale apo konfliktit civil. Kjo është shumë e rëndësishme, por gjithsesi akoma më rëndësishme është kuptimi i standardit në të cilët ndodhet shoqëria shqiptare. Ne i dashur jemi në një shoqëri shumë konfliktuale. Prandaj në mënyrë të përhershme unë thras edhe buças dhe them që pushteti gjyqësor duhet të jetë shumë i kolaudhuar në vendimet e veta dhe prokurori nuk duhet të jetë i dyzuar në pretendimet e tij para gjykatës. Dhe gjykata duhet të jetë shumë e arsyetuar dhe e kompletuar në kuptimin social kur jep një vendim të karakterit civil dhe administrativ. Përdorimi i standardeve të njashme dhe të paragjykuara në disfavor të qytetarit nuk është se nxit reflektin biologjik apo patologjik të qytetarit ndaj pushtetit gjyqësor, por duhet kuptojmë që brenda kësaj qytetarie ka njerëz të cilët këtu edhe 30 vjet nuk kanë asnjë gram shkollë. E kuptoni çfarë po ndodh tashmë në sistemin arsimor? Kemi fshatra të tërë, kemi provinca të tërë periferike ku njerëzit sot janë 30 vjeç, kanë 91 deri tani, janë të pashkolluar, nuk din shkrim e vendim. Çfarë pretendon nga standardi një shoqërie ku nuk di të shkruaj dhe të firmoj? Çfarë pretendon? Pretendon që këta njerëz të përkthejnë kundërshtimet e tyre në këtë formë. Prandaj shoqëria e ecën si e tërë, për pos drejtësisë është edhe arsimi. Për pos një standardi të lartë të arsyetimit të vendimit të gjyqtarit, ka dhe një fakt penal apo civil i cili duhet zgjidhur në mënyrë ligjore dhe duhet vlerësuar brenda drejtës. Ndaj them që gjyqësori është pjesë e shoqërisë dhe kur shoqëria është e pazhvilluar, padyshim që do kemi dhe sistem të pazhvilluar në dhënien e drejtësisë apo në vlerësim të së drejtës. Por kjo, e gjitha kjo tablo, e cila nuk ka ngjyra, nuk është shumë ngjyrshe, po është vetëm bardhëzi, çfarë do të japi si rezultat? Do të japi këto fenomene të cilat ndodhin, cilat nuk mund të justifikohet, por shteti në përgjithësi, gjykata në përgjithësi, dhe mua më pëlqen veprimi i kolegjës që ju drejtua gardës Republikës që në mënyrë të menjëhershme të merret në mbrojtje përfaqësuesi jo vetëm gjyqtarit dhe prokurorit, por dhe avokatit, sepse ky tridimensionalitet i shërbën dhënies drejtësisë. Por duke mbajtur qëndrime gjithmonë të paragjykuara një anshme nda një pozicionit të një prej këtyre dimensioneve, pra o prokurorit apo mbrojtës
mbrojtjes ligjore apo gjykatës, atëherë do të ndodhin gjëra të tilla, sepse nuk është rasti i parë që një gjyqtar sënohet, nuk është rasti i parë që një prokuror sënohet në dinjitetin e familjes së tij, por është rasti disa që një mbrojtës ligjor apo disa mbrojtës ligjor sënohen në integritetin e tyre. Dhe kur pushteti gjyqësor ka mbajtur pozicionin se i gjyqit apo prokurori nuk ka filluar hetime. Ndaj kjo plagë që vjen dhe duhet përballur nëpërmjet forcës së ligjit, nëpërmjet forcës së hetimit, nëpërmjet forcës së gjykimit në mënyrë të arsyetuar që e drejta të shkojë te Zoti, padyshim të mënyrë të rrufeshme dhe shpejt do gjej përgjigje për këdo që sënon këtë pushtet, këtë tre dimensionalitet të pushtetit gjyqësor. Shumë e qartë, shumë faleminderit Zoti Azizaj për gjithë argumentat shtërues që dhat, kush ka vesh të dëgjoj. Faleminderit shumë dhe ju urojmë ditë të mbarë. Faleminderit juve. Ka patur një reagim së fundmi nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri mbi rastin e vendosjes së Tritolit në banesën e Tonin Sterkaj, gjyqtarit të Shkodrës. Ne dënojmë ashpër sulmin e bërë së fundmi ndaj një gjyqtari në Shqipëri, siguria e gjyqtarëve dhe prokurorëve nga kërcënimet të shtelpsore për pavarësinë e gjyqësorit dhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Bashkimi Evropian shpreh mbështetjen e plot për gjyqtarët dhe prokurorët e sistemit gjyqësor në Shqipëri. Ky ishte reagimi para pak minutave i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Ky ishte edhe fundi i çështjes së ditës për ditën e sotme. Faleminderit nderuar televizionistë për vëmendjen.